الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه. الله نفعلن روي صلوات ده سلامت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدرو تداشر لزر تدرو على موترا نديت نجو كيميت كرد دالين پر الله وتفوشي بلوت نات ديت كر نوك دوت نابون دو بي اس پاسوري اس فميا por do të na bëjnë dobi veprat e mira dhe zemra e pastër, me të cilat vepra dhe zemra do të pastër do të dalin para Allahut fuqiplot. Në atë ditë toka do të dëshmon për ose kundra njeriut. Në atë ditë pjesët e trupit të njeriut, gjymtyrat e trupit të njeriut do të dëshmojnë, do të flasin për njeriun ose kundra njeriut. Në atë ditë toka do të japë haberet e saj. Toka do të flasë. Kjo tokë në të cilën ne sot jemi, jetojmë, jetën e kalojmë. Kjo tokë do të dëshmon për çdo kë. Çka ka bërë, ku ka bërë, çka ka qenë, si ka vepruar, gjithçka. Në këtë tokë, në brendinë e kësaj toke janë xhamijet. Në brendinë e kësaj toke janë vendet e fllishta, vendet e daluara. Në këtë tokë janë vendet e mira, në këtë tokë është shoqëria e mirë, shoqëria e keqe. Pra gjithçka është në këtë tokë, në këtë dynja. Dhe kjo dynja dhe çdo vepër ne çka e bëjmë mbi kurrizin e kësaj toke. Çdo punë, çdo fjalë që e themi mbi kurrizin e kësaj toke. Prandaj një prej katër dëshmitarve që do të dëshmon për njeriu, i cili dëshmitar kur nuk largohet për njeriu, as që mundet njeriu të fshehet prej tij është toka. Sepse ti kudo që të shkojsh, ti je në tokë, ti je në dynja. Kudo që të fshehesh për ta mëkatuar Allahun, ti je në tokë, je në këtë dynja. Dhe ti mëkatin e bën mbi kurrizin e kësaj toke. Dhe pastaj kjo tokë do të dëshmon, do të flet kundra teje, do të tregon se ku ke bë, çka ke bë. Nëse mbi kurrizin e kësaj toke ti adhuron Allahun, ti i nështrohesh, i përulesh Allahut, kjo tokë do të dëshmon për ty. Pra gjithë shka, shka vepron njëriu, kjo tokë do t'i ape haberet, do t'i ape lajmet e saja, do të tregon se shka ka vepruar biri i Ademit, bikurizin e saj. Andaj vloj i motra ime, bikurizin e kësaj toke, bishpinën e kësaj toke, mos vepro vepra të këqia, mos bëm pun të këqia të ndaluara, mos shko në për vendet e ndaluara, në për diskoteka, mos shko në për vendet e amoralitetit, mos shko në për vendet të fliqta, mos shko në për vende në të cilët vendet ti arin hidrimin Allahut fuqiplot. Mos haro dëshmin që dhe ta bën kjo tokë, kjo dynja. Mos haro se qka do të fole kjo dynja. Mos haro se asë një mëkat nuk do të mundemi të afshehim në ditën e gjykimit. Sa do që të mundohemi të afshehemi, e t'i fshihim mëkatet tona, nuk na jepet mundësia, s'kemi mundësi. Toka do të flase. Engjujt të cilët i regjistrojnë i shënojnë veprat tona do të dëshmojnë. Allahu do të dëshmon. Gjithë shka do të dëshmon. Duart, këmbët, syt, veshët, me të cilët pjesë të trupit ne e bëjmë gjunahin mëkatin, do të dëshmojnë, do të flasin. Kur ti shkon në për vendet e daluara si diskoteka dhe vendet e ndryshme të tjera, me këmbët e tua, si dhunti të Allahut Azza wa Jall, të cilët dhunti shumë njerëz nuk i kanë, të cilët dhunti këmbë shumë njerëz nuk i kanë, i kanë humbur në për luftra ose kanë lindur handicap, kurse ti i ke. Ku i shfrydzon këmbët Allahut, ku i shfrydzon këmbët si dhunti një me që Allahut ty t'i dha. Ku shfrytëzon këmbët, ku shkon me këto këmbë, na për qëfar vendet i shkel, si i shfrytëzon, këto këmbë do të dëshmojnë në ditën e ahiretit, do të flasin. Ishim në filan vend, na qojnë në filan vend, na shfrytëzoj duke na qunë në për vendet të ndaluara, durët e tu do të flasin, për mes neve i prek të gjërat të ndaluara, për mes neve bën të mëkatet të ndryshme, për mes neve bën të këtë, gjithë shka do të flasin. Gjithë shka do të folet, gjithë shka do të tregohet. Mos shko ndalu, ndale vetin tënë, mos shko në për vendet e ndaluara. Mos i keq përdor dhunti të Allahut fuqiplot. Mos i keq përdor të mirët Allahut Azza wa Jall duke shkuar në për vendet e ndaluara.
Halal në të gjithë e dim, harami të gjithë e dim. Ju të cilë shkoni nga për vendet e ndaluara e dini se nuk bon. Dhe nuk jeni të qetë të rahatshëm kur shkoni nga për ato vende. Dhe imani, besimi ju flet, gjoksi ju shtëngon, zemra është e shqetsuar, sepse keni shkuar për një mëkat, për Allahun ta mëkatuar, dhe pastaj vazhdon i thtina shqetsimi jo rahatia. Në qëndrojsh gjysëmore një orë, ose dhe ta kalojsh një pjesë të natës në për diskoteka, në për vendet të ndryshme, për sëri do të ikish, do të largohesh. Por si musliman imani të flet, besimi të drejtohet, imani thot pse shkove, pse Allahu gjunah i bëne, pse me këmbët e tua, si dhuntit Allahut në atë vend të shkove dhe ashtu dhuntin Allahut e keq përdore. Sytë tua do të flasin, pse shkove në atë vend dhe përmes neve gjërat ndaluara të shikove. Lajem, asë njëherë si musliman nuk do të ndihesh mirë, asë i rahatshëm për deri sa të shkon në për ato vende. Është koha të pendohemi, është koha të pendohemi, është koha të kthehemi rrugës Allahut fuqiplot, është koha të kërkojmë falje për Allahut Azogjel, është koha që veprat e këqia të kompenzojmë me veprat mira, të zëvendësojmë me veprat mira, deri sa nuk ka arthe jo ditë kur do të dëshirojmë, do të kërkojmë për Allahut që Allahut të na kthen në këtë botë, në këtë dynja. Allahu na uzoft e na forsoft, prej të devotshmive, Allahu na boft në xhenet me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam na bashkoft. Wa akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.